Nëse mirë jemi të Samson në Bafer të kusherini. Ma 73 vjetë e marrë me kusheri kom hongër dorë. Faleminderit shumë, na kanë marrë në kusherit për Kamenice. E kësa kusherini janë bujrën që një dy fjalë. Unë njëri Yusuf Kërvoqës, Kemal Gündüz, Nipi Aziz Kërvoqës, në 1935 në Turki, këtu mirë jemi, krejt Kosovës selam. A e kona janë Kosovë? Jo, kısmet Po keme shkua? Tretën muj aty jam kısmet Allah. Evet, evet, Unë Gjoli Abdullojt, Nipi Azizit, Kërvaq, Kosovë po vjetë shkoj, Kre mësafit në kanë që ka dhe, dhe e Kosovë, basemin, e Batishën, Kosovë shnosh, kretë Kosovë, selam. Evet, ne? Buyurun. Unë Kodvërës jam, 1912 ishin orë pej Kosovës babgjyshi i shorë, Biselet ben? e pej Podvërisës. Podvorisë. Na Podvërisës ama Qolokoviq jena, Qoloki jena, torunin Zelile Qolokit jam, e këtu në katun jena, në Bafër në katun, mirë jena, Allah i kohë të razi pej babgjyshit babës. A e kona janë Kosovë? Jo, jo, Kur keme shkua? kysmet, kysmet, Allah i... A ki qenë me shkua? Shumë kom qef, shumë kom qef, inshallah, inshallah, ma frik, kom qef më i po, kejt atje në memleket. A po i bën selam? Po, kejve selam, kejve selam. Evet, kusheri, buyurun. Mirë Rama dhe mirë se ju kemi gjetë vllazër në Turqi. Unë jam Emin Krioqa, djali Ramadan Krioqës nga Kamenica. Kemi ardhur në vizitë të vllazëve tonë në Turqi, të cilët migrojnë që nga viti 1912 e deri në vitin 1950. Jemi të butë të gjithë bashkë tonë në Bafra, të Turqisë. Kemi vizituar edhe Brusën, edhe tash këtu të po përgatitemi që edhe këta të vinë ta vizitojnë neve në vendin e parë. Kështu që po jemi të lumtur që të gjithë që janë kanë materialisht mirë, inteligjencën e pas kanë të zhvilluar se të ri gjithë pas kanë, i pas kanë të arsimuar, kështu që i përshëndes edhe për mikpritjen që po na bojnë, po kisha dashur që edhe të ritë e tyre të vinë dhe ta vizitojnë neve në vendlindje Kosovë, Kosovën tonë të dashur dhe të lirë. Faleminderit. Buyurun. Unë jam nipi Hafiz Krioqës, djalit tina i Ramës jam, në 1056 jemi dalë në Turki, e aty jemi kanë Bafer, i kemi nejtë një 10 vjetë, e këtujt, jemi shkuar në Brusë, jemi të rënue, Selam Kosovës, krejt vllaznive atje. Buyurun. Unë Terbez jam, Kosovë jam konë, pej Barelevit janë ardhë, tonë, 1912, Babgjyshi, baba si janë shku hiq Kosovë, unë dy herë jam shku, e, shumë selam, Qysh po do këtë, qysh po do këtë Kosova? Tash shumë mirë ish, në 2000 jena konë, aq shumë mirë nuk o konë, ama e, që 4 vjet për para shkum, shumë ishë ndru, shumë mirë ish bu, shumë selam, shumë mirë jena, kejtve, shqiptarve selam. Aleyküm selam. Buyurun kusheri. Përshëndetje për ty si kamerman dhe për gjithë këta këtu që na kanë pritur, Allah i shpërbleft dhe Allah ja mundësoftë edhe këtyne me ardhë, unë jam bashkë me Emin djem të Ramadan Shaban Kivac, stërnipat e Emin Qorrit. Neve si Krivaç na ka mirë mbi emrit të prejardhën prej një katunit të Serbisë, që atje për Teleskovcit, kështu që në vitin 1892 në Shqip Krivaç janë shpërngul disa janë ardhur në Shinë, disa në për vende të ndryshme të Kosovës. Unë kam marrë seftën në Turqi në vitin 1982, kam qenë edhe në vite tjera që kjo është diku në 7 herë apo 8. Tash jam shumë i kënaqur, shumë i lumtur sepse gjithë vëllazërit dhe gjithë shqiptarët të cilët janë shpërngulur në Turqi, Allah i kishte shumë bereqet shumë dhe kishin secili ranet më mirë. Ne u kënaqëm për këtë ditë, tu e ndru konakët, Allah ja dha bereqetin, Allah ja mundësoftë të këtyne me ardhë me na vizitu neve në Kosovë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Buyurun kushëri. Buyurun. Muhabbet mirë. Edhe pi Bafrit, pi Këtujt, Kezve, Kamenicës, Gjilanit, Kosovës, këtë keni selam. Kush nuk ka ardhën kur në Kosovë, mi pru atje mundjët e me veti, dy Kosovë ardhën mi pru këtu, këtë bashkëpunim me bo bashkë. E shumë selam Kosovës, Allah ja bërë së bërë për kushërive, Sa të hapë që e kanë qitë në kanal, ka më zjerë. Faleminderit shumë, e shumë selam kushëri. Faleminderit shumë edhe Ramizit i falenderojmë për pritjen që na boni dhe na bashkoi gjithë këtu së bashku, kështu që jemi të kënaqur gjithë. Vetëm ka Ju mirëpresim, ju mirëpresim në Kosovën tonë të dashur. Hajde, Ben kendimi de çek. Hayatta görmemişse böyle yoğurt. bol bol. Olsun olsun ye sen Allah Allah. Ee, Köse. Köse bu şuram ya. Ver altına. Otursun yesin. Şu mu yer? Oo. Şu mu yer ayı öter? Saç değil de. İlaç aç, ilaç. İlaç aç, ilaç. İlaç aç. Evet.